Viti 2014 do të gjej Partinë Socialiste me një kryetar pa mandat. Të paktën zyrtarisht, socialistët janë pa një kryetar partie për mbi 3 muajsh, që kur më 26 shtator, Edi Ramës i skadoi mandati 4 vjeçar, për të cilin u votua nga antarësia në vitin 2009. Me statut, Partia Socialiste zgjedh kryetarin me parimin një antar një vot. Për këtë, në fund të shtatorit u ngrit edhe një grup pune, që do të merre me procedurat për zhvillimin e garës së brendshme. Ky grup pune përbëhet nga Taulant Balla, Bashkim Fino dhe Blendi Klosi. Kur vendi i kryetarit mbetet vakant, neni 28 i statutit detyron strukturat që të mbledhin asamblen kombëtare brenda 15 ditësh. Ky e fundit thërret kongresin e jashtëzakonshëm brenda 30 ditësh, por kanë kaluar mbi 3 muaj që nga shtatori dhe asnjë nga këto detyrime nuk është respektuar. Aktualisht, nëse linë purpurt nuk ka nisur asnjë procedurë për zgjedhjen e kryetarit, ndërkohë që asnjë kandidaturë nuk është paraqitur për t'u përballur Edi Ramës. Se mund të përfundojmë më keq se ç'përfundoi kundërshtari ynë.